Mirë dita, mirë se keni ora qua më frimlata nga peja me profesion që lëshë punus. Këtë zeje ushtrej që mbi 45 vite e kem trashigim për i babes, e kem varduove në avgaznit, orë zeje shumë i esipër, po mundohem për mi majtë për më smarë te të zhdukja, po qka është ma kryesore duhet institucione, si dhe mos komunale, më ndërmarë diçka për më smarë te të zhdukja, se ato zeje të qera vetëm u zhdukën, që kanë betë vetëm 2-3 zeje, dhe që ajo në metë 4-5 zeje, krejtë. Oshë zeje të është e vjetër, dhe më thonë zanafilën e ka shumë të hershme, punohet me veglja thjeshta, nuk ka diçka të përsosun, i ka 16 operacione, landa e parër, dhe më thonë leshi i deleve, po jo i deleve tona këtu, po i merinë është deleve të jashtit. Thash në fillim 16 operacione, i ka, mas pare e marim leshin, kure, e dhe më thonë, kure blejmë leshin, mas pare e klasifikojmë, atër e bojmë, dhe më thonë, atër e bojmë pastrimin e leshit, mande e bojmë lënurin në maqinë, dhe më thonë, në gjasht, edhe këto në koha dhe të operacioneve hinë, dhe më thonë, 16 janë. Nuk mund është plisin për një ditë mi përfundu se masë e është një 16 operacionin, shkom një zingjerorin, është proces, duhet më konë 2 vetë, 3 ose 4, masë shumë të, dhe më thonë, shkom një zingjerorin operacionet. Tash është zeje vjetër, është u zhduk, ka diçka të përsosur në vegle, po mundohem në gjithë mënyrë për mi majtë, po shumë pështirë. Tash edhe njerë institucionit duhet me marë, dhe më thonë, me ndërmarë diçka për më smarë të e zhdukja e këthe e zeje. Në tash në fillim, dhe më thonë, gjatë javës, se është në operacione, mund është përshamu nëse je vetën, së mund është më mojë përshamu 10-15-20 plisa. E nëse je vetë i dyti, i treti, i katët, të mund është 30-40-50 gjatë javës. Ta shkon me operacione. Ta shë përshamu, kërë mërë një pështu leshin e televe, qka bëni mas pari? Mas pari, thash e bojmë i nurin atë në maqinë, mandej këtu kur masi të alënurim atje e bojmë matin e leshit. Janë, dhe më tonë, ki 3 loje, ki 8 gram, ki 10 gram, ki 12 gram. Dhe më tonë, edhe pi 2 copave, dhe më tonë, ato duken si, më tash, tash ta marrë dhe leshin lamë në partën. Formë që duken është një plis. Po kjo tash në varët pi, dhe më thonë, sa varët e sa gram është, për shumë tash në fillim 8 gram, jënë do pak matë holë, ata 10 gram pak si matë trash, ata 12 edhe matë plot janë. Pa e di shka më tonë, tu ma shumë pi këshyën dhe është, nuk e këshyën fër kvalitetin sa e këshyën të shmimi. Ka disa që dhe më thonë njën të interesumë dhe kvalitetin se i lajnë ma shpesh, kvaliteti ma i mirë, dhe më thonë ata dietit edhe i pastrojnë, e bojmë edhe pastrimin. Sa shpesh duhet me ulani? Pa në varet është që shë 3 herë, 4 në varet, është dikush 5 herë në varet, dikush 1 herë, dikush heq, vish zakonisht i pastrojnë. Të këto sasit të mangësit e plisa, në të rëndë që shënë shmejnë? Për të më tonë që këj loj është për fëmi, por të më tonë 2 vjesë, këto e ki pak ma të maj, i 3 vjesëve të e në 5 vjetë. Atëre këta e ki ma si 2 gjërë, këta që i bajnë të më tonë burrat. Ki këta 2 gjërë, ki të maj, ki të mesëm. Edhe këtu njajtë, për të më tonë të kvalitetit, ashtë ta kanë dalim, a pishe kjo ma i barë, të më tonë ma i njërështë.
është tri lloje i kem aty do të thon, mallësive thash kit për fëmijë, kit mesëm, kit majt. Thash edhe në fillim këta i bajnë ky sekti. Ta sekti i dervishve, dhe më thonë, shëllerë që i përësitë, më dhe këto i punojnë. Cili është qëmimi të terapisa, ma shtishtë finansit? Këto i kemi që këj loj, këto është ka 5-0, këto i kemi ka 8 ma të njërë. Më në 2 loje jenë. Jo, më varë, dhe më tonë, për i kualitetit, tash në fillim, ta i ki pak ma të mesem, dhe më tonë, në kualitet, ta i ki ma të mirë, dhe më tonë, pak ma të shtrajt. Dhe për në tonë, dhe më tonë, gratë për nusë, që i stolisin aty për nusë, dhe më tonë, për rotoza, ta sfesa, është, dhe më tonë, kjo veshët aty me stare, me ato, të mahe, me ato. E i lypin dhe kërkesat dhe këto i punojnë. Sa kështë? Këtë 2 euro është. Pa? Dhe më thonë si 2 të shtypë, ne? Êshtë një pjesë. Dhe më thonë fillimi, dhe më thonë operacion kërësorë. Dhe më thonë operacionet kërësorë është të fillojnë. Edhe këta është me ujë edhe me sapon. Më thonë në gjitët kjo. Ujë edhe sapon. Nuk sapon i tjeshtë. Më thonë në gjitët me ujë e lagim edhe me sapon. Kjo vjen të në gjitë edhe kur të në gjitët e në qëtë formë duket. Këto dy copa kur të në gjitët. E, të ashtë të ujë dhonë punë me ujë e me sapon. Vjen të forcu. Që kja të më thonë edhe duke të më thonë vjenë të më thonë forësot bëhë si kushtafë atër edhe kjo ka prapë punë du të marë të në gjyshtë të i dhonë punë të më thonë me i kemë edhe një gurja të i kemë ato me këto vegra tjetër thash kur të vjenë të në gjyshtë atër ja jepim formë të më kalonë e mande e bojmë zbardhjen e bojmë thamjen, të kurosjen, i kemi ato doacide jenë, kemikalë ato. Zbarin që tërsh kemë ato acide dhe më thonë me sur politon. E, masi zbarët atë e bojmë thamjen, masi dhe e bojmë thamjen, masi të thahen, teren dhe më thonë, atë e bojmë e korosin. Kemë ato peglat jenë në rrë. Sa po e meni më thamë? Po e më varë, tërsh në kohë dimit i kemë ato me dru. Kemi ato është mërë me stu e dhere si qesim dhe më thonë në dili. Një apë në përështë? Jo, të është dheres për shamun një qitë në nxesë dhe thonë mërami ato vështë që në thahen. E këto pak dim, kërë pak sezona pak ma shumë shkonë ma qatë pak duhet. Në po thonë një apë kështu me dorë? Po, me dorë, krejtë. A dorë? Një dorë? Jo, mujtë e una. Ja që më përë që përë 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 shqipë, është e e fikru përë shpejshë. Në edhe këtë që përë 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 p
Po, si dhe mos diaspora ta që kënë një muj e gjysh, ka pas levizje pak shqitje ma mirë, ta shë mas si qkojnë ata pak problem. Po, më në shkoj edhe në për tregja, ndaj në dërnice në funizoj, trevat e dërnices. Më toni kemi funizu atje në edhe baba kur ka qenë ramet pas në ndjerit. Dhe më toni ka që 75 vite a 70 që i furnizojmë trevat e drënicës andena me plisa, do të thonë ditëve tregu të shkojmë atje. Me shit. Në Drënas, në Skënderaj, Klin, Malishev, to trevat. Ne ka duka që një kanal, ka shumë plecë ose vjetër që mojnë plisin qatë që. Po, mirë dhe po më thash është zeje vjetës, ata plecë të po vdesin. E gjithë do të ditë, do më thonë edhe zeja, do më thonë edhe kërkesat që në ma të pak, ta të më thonë, kur vdesin ata të më thonë djetët që i kanë bajt. Po, me hub, nuk hub, nështë asë po të tëmë krejt, po për mi bajt shumë pak. A jeni vetëm që du të marani plisan? Unë të është për momentin veç që në kam betë. Kanë qenë një 5-6 dyqane, po me kohë ata të më thonë, ata që i kanë ushtru zenë, jënë plakë, të më thonë, mitë e tyne nuk e kanë vazhduhe, kështu që e kanë lonë zehen. E tash për momentin veç që në jam. Operacion që e bojnë pas të i, të një dhe hekim të rëshime. Por më së më duka të rëshime, dhe të më thonë e bojnë pas të i. Vjen një 2-3 herë duhet mi pastru, më smilion asë në shqipër. Po aty këtu ndë njësë është, nuk është e mujtë në pa mërë, disa më dhe në 7-7 ima të vogla. Prezentoj karakterin e kësaj zeje. Kjo zeje dikur ka qenë shumë profitabile, me të cilën
janë ka pas veprim të ardhë si të Saraq. Në këtë emnin e Saraqit aty janë përfshi edhe disa tjera. Jo vetëm Saraq që dhe e kanë ushtru veprimtarinë e jakisht kualve. Jaka kualve e përfshin lamin pak më të gjanë të kësaj zeje. Këtu punohen jaka e kalit, jaka rasht edhe jaka me maje e cilë atyrit komut, të atyrin qavzat. Në qavzat kualve përfshin freni, dizginat, paldërma, edhe disa tjera pajisje cilat pajisin kalin për veprimtari, ku kali i kryen ato detyrat e veta, token e qka po diune, malin. Mirë po, tash, këzeja është në shurje e sipër, e cila ka hum e karakterin e punës dhe veprimtaris, pse nuk ka t'interesun. Dikur, po kthehem aty pari kur thash, qashit gjatë, kanë qenë 52 lokali Saraq, si dhe te kanë ushtru këtë veprimtari. Erdhi koha, unë me mbet i fundit, për me mbyll kapitullin e kësaj zejes. Unë jëmë 77 vjeqar. Këtë zeje e ushtroj qysh prej thminis, prej moshës shumë të hershme, që do të thot me dekada. Kam qenë shumë i kënaqun, me gjithë që e kam krye dhe shkollën me këte. Po erdi koha që tash, këtë zeje tash e ndroj, lokalin, si me thonë, me ndi veten si plak për mos me humbë kohë me dalë rrugëve edhe e gjoj veten këtë pari. Tash ma te për jemi dhamën, dhe gjaj aty këtu ndo një liber e kam e shëndru krejt këtë dhe printari në tele. Ja. Unë e di që ju interesën pak ma gjanë me dhamën këte. Materialin, këtu nuk mund është me gjithë asgja. Veprimtaria e zejës Saraq është shumë e ngatrume. Ka heker, ka dru, ka lkur, ka kasht, ka, si me thonë, gozhda, edhe shumë tjera sende. Likurat e këto, dikur i mërësha në Stambol, kështu që e këmë mbledh pak ma shumë edhe tash i jam me pasivitet. Krejt këto që ka i gjirut, këto janë si me thonë që sa vjetë për nume, s'ka t'interesun asë për me ble pse nuk ka kushe punën token. Gjithësisht edhe që kanë punën token, ata shumica dhe kanë shku, kanë ikë prej këtu vit, kanë dalë jashtë në mërgjeme sipër. Dita, teknologjia ka përparu shumë e punës. Qa do të tashmo nuk punohet me kali, as me plug, tash janë pajise tjera, traktorat, mos t'i numroj shumë tjera sende cilat punojnë token. Nuk di, këtu tash në pikat shkurta se fillova qavzën e kalit, përveç qavzës kalit, këtu punohet për shembu. Pajisja për armatim, fotrollat, punohen rypat qenve, rypat pantollave, punohet, përmendoj edhe kjo, shumë sende cilat e është përstia për me u shpjegu qka punohet. Gjdo gjo, qka përfshim likura, këtu ajo që të vjen punohet veç me likur,
shumë pak momë s'kam, pse ajo është sam i demodun s'kaj. Rypat të ndolla, jenë dhe njoni, mirë, po qka shumë interesant. Kure thash që zeja është në zhdukje siper, ka shumë faktor pse e kanë e prunë këtë gjendje. Për shemull, rypa të pantolve vinë prej Kinës, vinë prej Turqis. Në përfura në qofë se hini, kini me zhjetë rypa të pantolave. Në për butika në qofë se hini, gjoni rypa të pantolave. Katë enden, i shembul, si shembul e mora. E, do më thonë, a shet, a se shet një ryp, njavë. Këtu ishte ajohja. Pajisjet për revolje, për këto sendet dikur, mbas luftës shkëshin shumë. Ta shë nuk ka t'interesum. Se njëzë kanë fillu me vetë djesu që mua, sa to nuk ju vjën kërkujt, kërgja. Qëtër nuk po di për çka jeni, çka kisham ju, se du saj për këtë kësaj zejes. Ko kuaj që kam të mba që në shpita? Apo s'kam betë? Për marë si shaka, kur s'ka pas ma shumë kë kuaj se tash? Po kuaj me dy kom. Kuaj kanë humbër shumë. Shumë kanë humbër, shumë. Kështu që në vërtet, është në shurje e si për kjo zeje. Nuk është vetë një zeje. Për shembu, po i përfshi disa zeje. Si kam qenë edhe si detor, këthehem pak ma vonë e ndihme në komune si. Jënë në shurje e zeje, sërëq. Qele punus, qyla, kapuq, zërktar, si me thonë, farkator, kovasht, qirë punojnë me qëkanë. Jo ata që punojnë dyre dritare. Prej drunit ata, gjithsej këtu janë diku gati vetë zeje cilat veç janë në përfundim. Para 3 vjetve kemi pas donacion prej si ashtit mirë po komunën e ka pas ndimu. E këm pasë si program prej 14 zetarve ka 600 euro në mujt dhe që jenë premtu derisa ishte Ali Berisha. Aj dyre në kalon donacione për ndihmen e zejve cilat jenë në shurje zibri. Me gjithse me arden e kryetarit tëri tashën cilën e kemi pasë ndihme edhe po kjo nuk i ka mbush premtimet cilat o duft me mbush për me subvencionu zejet cilat jenë në shurje zhjipër. Kështu që i kur të flasë për sëraq edhe për të gjitha këtu që i përmenda në vërtet flasë me emocione të mrenshme të shpirtit, pëse po shof që i pes jenë të i hu florit arta, durt cilat e kanë mbajt qytetin e Pejes në gjdo ko zejtart ju kanë gjet qytetarve kanë dimu qeverin kanë dimu qytetar me gjithë që tash shurja është e kasht hinë në qashit gjatë një zejtar që ki e kanë bo qashin e gjatë si me thonë qerga të shite fatë barësirë që kemi mujt me ndihmen e donacioneve të jashtëme qashin e gjatë e kemi regullu e kemi zbukuruat qashin mirë po prap me një fjalë këta që dalin në përqesi qerga me shit nuk për mbaj pasërtin nuk për mbaj sendin. Nuk isha ma te, përse që kam ju folin, që ose kini farku tje urdoni. Në ti ka të shkur të jo për bledha, thonë. Kisha me shtu edhe një biset pak më shkur
për kohën e Ali Berishës, kemi pasë që shme thonë ndihma po gjësit e mëllaja. Në ka ndihmu edhe për shëqatën e zëjtarve. Në shëqatën e zëjtarve, ne kure kemi marë si kryesi, e kemi syren tonë Ilirianën. Ne kemi mbri me ble dy lokale për zëjtar. Kur flas për zëjtar, ne i përfaqem tregtin, kafeterin. Kështu që dy lokale i kemi ble, edhe një lokal toni ne kem, po këto janë zëjtarve. Ne jemi si shoqat, si e hecim, jemi në shoqate 12, 11, 13, nuk e di tamë. E kemi edhe kryesinë e gjenome, kështu që kemi punu kogja si shumë. Dhe qëka do të thotë, i kemi ble edhe dy lokale. Kemi punu, e kemi edhe kryetarin e mirë, po edhe këta tjerë që janë në kryesirë, janë ndryshem, punojnë. Kemi arrit me u heke taksat e në firme, kemi bo shumë punë sa i përket zetaris, sa i përket kapiterive edhe disa lokaleve tjera. Këto kisha me shtu për atë ko. Cila është porosia ju i për qytetarët? A duhet me mbajt gjonë për zetari? Kjo është pak si tem e ndishme, kur e flasë këte. Nuk ka t'interesun për me ardhë edhe me mësu zejen, nuk dënë kërkushe. Nuk dënë kërkushe mu me qenë i lidhëm për zeje. O shumë tragedie madhe që ishte gja po humbet, e cida ka vlerën e vetë. Ishte gja po humbet. Kjo ishte ajoja që nuk do në kërkushi me ardhë me mësu se rëzlokëm. Me gjithë që shumë zeje e fështirë me e punu, mirë po tash e ka hukë pletën e vetë. Nuk ka t'interesu për kur gjo aty edhe nuk dojnë. Për shambu, është e më katë, u humben se rast, u humben këpëtstarë, u humben orëndresit, u humben shnajderët, një par pantolës ka kush me kebre. Ja që me mi kap, me mi këthy, kom zatë din. Ama është e mbushën me rova qepsë. Edhe me gra, edhe me qësi. Mirë po, nuk ka mjeshtër për me punu një par robës si duhe. Po di, të merë është për, nuk është vetë me beja. Kësë mujë është në krejtë Kosovën, krejtë Republikën. Për shembull në Gjakov kanë qenë edhe atje afër 20 lokale, janë shurje sipër, vetëm një është edhe ai shumë pak e qenë. Si thash, edhe ai ka bërë atele, më ardhi kush me këqyrë që ka të ka. Kjo për turista shumë interesant. Vjen mirë, po para nuk me lënë. Ty është ajo e keqja. Ka shumë me bisedu, shumë me folë. Në vërtet është për me të udhimë. Unë krejtë të kur i flasë me një farë në dhimë të shpirti, me gjelëzijëm të erujtë që do vjetë të fundi, që kam kanë betë mua 2-3 vjetë. E këtë pleshni po e kaloj këtu. Ja, kaqë.
deri nga tregu emrin mbi emrin edhe që sa. Quhem Bajram Kasniqi. Mushtërit, edhe shokt, jaronat, edhe familja, më thiri Lami. Se sa vite me jaroni me zi? Këtë profesion e punoj që 41 vite. Këtë profesion e kom trashimi nga baba im. A për në një atërgu pak sa punani që punani? Po më ndoni gjotë ditës apo jo. Në ora 9 e qelit dyqanin punoj deri në ora 6. Ka pun, kur s'ka pun, ulna e poshoj, shumisen e punve i kryn edhe djali i madhë, Bezniki. Dhe më ta një një për të trashegu? Ashtu, e vërtet. Sikur une që e kom trashegu nga baba, ashtu edhe djali jeme. A këra më mirë nga të rëmë sa do pak mënyrën që shponani? Ka gjithë për mira, qka është punoj me dorë, me kepje me dorë, gjyrpona edhe peni. Qka nuk është punohet me makinë, kepse. Kjo makinë quhet durkop, është prodhim sudet. E kom edhe tjetërn e cira thiret singer. Kur është puna e madhe, edhe aty punoj, edhe këtu punoj. Unë e këtu atje djali. Kur ka shumë punë, sidomos kohën e dimnit, kur janë nisin patentat. Dhe për qizme si të femnave, si të mashkujve. Verës ka ma pak. Ashtu. Verës ka pun tjetër. Ndemi përshamu pashin në të putë, qëka kemi për punë ta? To, kjo ka qenë e shkap me krejt. Edhe e kom kap me lepak. Edhe i të regoha mushtërim. Lepak sikur që ka pas para luftës me nxemje atë forcë mu nuk e ka. Du me thonë duhet edhe me lepak edhe qitet aty këtu ka një tekstë. E ho, kështu që nuk i pengon. Vesh që ka bëhet ma e fort, ma e mirë, për me u bajt. Këto tjerët që po i shepni gjithat jonë të punume. Këtu ka shenë e shkapmi, me lepak më patë thonë ajdeloshi edhe i thash, më panë me lepak nuk e mbanë. Mirë po duhet edhe me lepak edhe duhet me qep, me kej, me pej në barët, si kur qep e shqipni. Ashtu. Ma i të rësim të panë gjatë vitit të marë me punë në kusë të tëjtë? Ka interesim po shumica, po njën keq, po duna me folë. Me thonë të vërtetën, shumisa nuk kanë pare. Unë edhe shumisen e rraseve punoj pa pare. Pse vjen, i qonë durë të më falë të të mjeshtër, e di sa ku shtonë, po nuk kom. A ka mundësi me më punu pa pare? Ja punoj pa pare. Ska, që ka me bo, ska. Ashtë. Po mirë, në qëfar aspekti me i lidhë, për qëka pe kepi? Kësej këpuse, kom ja qitë dy arma. Edhe qitët likura, apo e boj kaft, apo e zez, apo e barë. Du me thonë, vesh me pas efekt edhe mos me evra mushterin. Kur t'i vesh, kur kepet, mas pari lyhet me lepak, mandej kepet, edhe shkon vendin e vetë, kështu që është ma me rëndësi, mushteria kur të vjenë me marë, kur e vesh për mos me evra. Du me thonë, mushteria me qenë i knashëm. Ashtu. Oh.
shembull të marr që ka nevojë shtepin më të madh është vendi e bëj shtepin më të madh, shtepin më të vogël në sin këtë makinë edhe në atë makinë. Ashtu. Njerë e njo, gjalli e pastron mendimin e motrës vetë, e pastrojnë. E këto duhet një aqit pa tjetër shokume e rujt. Edhe saj, edhe saj makinë. Mushterive i bin pusat treja nëse muja ashtu me thonë se tash qysh po i blejnë në ETC pusat janë kineze do me thonë qëndrushmeria e tyne si pusat para luftës që kanë qëndru është si nata me dit diferencë shumë e madhe po shumisen e rasteve edhe po të regon qimimi une nuk di apo dikush tjetër Kur ka pas këpusa 6-7 euro? Kur ka pas këpusa? Kur hiq? Po njerët me shka kanë, me ato po luftojnë. Njerët po i kuptojnë. E para luftës, këpusat kanë qenë, këpusat kanë qenë, mësë folje diqka, une po e shumica e mushterive e din që këpusat e para luftës kanë qenë numër një. Numër një. Kanë qenë ndasht forta, ndasht bukura, ndasht qëndrushme. Ashtu. Aragoni, me këtë profesion punojmë që 50 vjetë, kjo të rëshëgimi e edhe prindit tem, është një biznesi vogël, që dhe nuk ka përfitime në të noja, mirë po, po shije që nuk jënë kushtë për tjera sende, kjo është një qëmim që 20 vjetë 5 euro gjusë kile, me një tukë tjetëra vjenë, të shëkim bo dhe këta filterat, të janë që i mbushë me qdo maqina më thonë kreti bjen një gjuski dhe donë një filter 6 euro ku i dalin 350 cigare është një kriz duhonit me e tira është një 70 njërë nësa më të volim nësa të na është 5 euro kjo është prodhim Kosovar e punojmë bujkë tanë edhe e rrgudojnë nga bidë në e në pejë shu e punojnë me ta po ka njerës që të blenë po ju vjen ke që e pinë vetë për të rrgonë dhe të dhe e kom për babgjyshën nëse për gjyshën apo kudonë për ne e dinë logaria sa është një shtekre sa në përshemë 13 euro, 14 euro e këtu e mërë 1 kilë me 13 euro e mërë ku i dalin 800-900 cigari dalin edhe të është më thonë fitimi
i ati i cili e pin. Po është kërkes. Jo për të madhe, po, që aty për cilët. E është sen cili, edhe do më tonë shëndetin, po, na jemi shqiptarë, na e pimë se, na gjë kur dhe i që. Jo, kjo meret, këta janë në ona e vitis, atje këta e mbilin, ata e përpunojnë ata krejtë dhe neve në vinë të shlujtë gaqem me kutia krejtë edhe të në na me ta bashkunojmë me vite ka të më hëmpi mas në dhejtës. Dhe se përpara kemë punu ma shumë me Hercegovinë, me Kroaci, e ta shatjeve që kufinet janë të djetë. Po opet prapë ma mirën që jesin pare të na, punojnë, është kërkese madhe, pi onë e sërbis marin shumë, marin malizi, onë e biznes i vogël, po jo fitim rusë. Edhe pra ta cëtë e punojnë edhe na që cëtë e shesim, në më hënë është një qmim që 20 vjetë 5 euro. Dijet ajo, dijet ajo, dijet. Kjo është donë natural. Kjo është i pastër pikum. Pa kemikalje, pa kur gjo është, donë vetëm donë i pastër. Edhe, nëjse, ne di më shumë në 6-10 vite, kanë nërnu njerëzit, me ka 90 vjetë, e ka pi duhonën, pi 10 vjetëve, mirë po ka pi duhonën, të si tanë, prodhim na i thëjmë kotroban. Oshë shumë ma kërte se të cigare cila prodhohet. Shumë ma kvalitet. Unë vetë e konsumoj për veti, e ti më nëshë marrë me pa që shpunohet. Kjo maqinë kushton 4 euro, në dërmbat njërat, ka dhe 2 euro për pjetë, që kjo e lojmë këto për punë që për teret, dita lakënës e cëbutë, e bonë matë butë e bonë, për më smu tha fort, edhe që kjo maqina është që da punohet me ta, është shumë e letë, është shumë e letë është, edhe është me letë për gjepë. Që këta e në filterat, që të janë një qmim, si në Gjermoni, si në Kosovë. Edhe atje bojnë një euro, edhe këtu bojnë një euro. Eta është me lim që standardi ka Gjermonia, e që fare kemë na këtu, që kjo është ajo që dhe që rëdhë njerët të demonstroj që sa ka punë të madhe kjo apo filozofi e edhe që shlyqer për që dhe më zdo fleta laknës e më banë matë but për më smu tha se kërë thahet jeni djekës në pima ta cilët e pinë duhonin në numëri ma nuk e din qatë metodë kësejna edhe ja, s'po bëjka, e bon, me një fletë lakës, apo me një fletë spanacit, apo të zeles, ajo e mbon një javë, dy javë, të mbaqit, edhe që kjo është, ajo e domë shumë më bëllë, po, unë e kom lënë 7 vjetë, apet e kom lënë që një më djetë. I domë shumë, i përësi stritë, mos të përdore. I ikin sa ma shumë duhonit, nuk e shëndet shumë. Mirë, po, na e kemë biznis, kush e blenë e blenë, kush e blenë, të vazhdojnë. Ajlus, sa të mundër mi ikë, mësë të përdori në njëja. Sa oj damë shumë është. Që kjo është ajo? Oshë interesimi madhë. O interesimi madhë për para o mbilë të nënë Ravëshqe, o mbilë në Prilepe, o mbilë në Dybeneqë, ku i kam pasë njërtit edhe furët e veta, ku i kam pjekë duhonin. Kënë fitim i mirë, edhe sot ka fitim më petë edhe nëse një bujkë janë i mbilë një hektera, dy, një kupitin a kur gjëqë, veç ka mundët me pitu. Edhe më thonë jesim paret të na në rëtinën tanë, kur na kemi tokë bëllë, cila nuk punohet. Shemë përësin që jëta cilë dinë, meren me këtë funë, sa i qojmë paret në Serbije, në Evropë, pinim që tu jesim që to dhe shalë dhe Allah i botë dhe të farë fabrike e vogël të punu, mas i veç po pjetaj, nuk ndalet krejt botë pjetë,
cigaria, vol, thoi një kanceri, jo, ato po prap njerëz dhe pinë. Qa që kisha pas, që to aporosin e kom që trit, sa ma shumë dhe trejet, më s'ta përdori. Nuk koj i të bishë për gjëqë, vetëm që ka bënë dopë. Qa ka që, s'ka përse, shodhe i mori fjallë dhe mija.